Në vazhdim e konferencave të organizuara nga Zyra për Informim e Komunës së Gjiranit, sot para mediave foli kryesuesja e kuvendit komunal, Valentina Bunjaku Regjepi. Kryesuesja prezentoi të dhënat rreth funksionimit të kuvendit gjatë këtij viti, punimet e kuvendit, vendimet dhe rekomandimet e realizuara. Si pasaj, këtë vit, kuvendi komunal ka mbajtur 10 seanca të rregullta, 2 solemne dhe 1 të jashtëzakonshme. Ndërsa, komitetet si ai për politik dhe financa kanë nxjerr 89 rekomandime, komiteti për shëndetësi ka mbajtur 8 takime dhe kanë nxjerr 6 rekomandime, komiteti për komunitete kanë nxjerr 2 rekomandime nga 7 takime të mbajtura, komiteti për planifikim urban ka mbajtur 6 takime dhe kanë nxjerr 7 rekomandime, komiteti për shërbime publike 5 takime dhe 6 rekomandime, Komiteti për Arsim, 8 takime dhe 7 rekomandime, Komiteti për Kulturë, Rinie dhe Sport kanë nxjerr 3 rekomandime nga 3 takimet e mbajtura dhe Komiteti për Barazi Gjinore 7 takime dhe kanë nxjerr 1 rekomandim dhe disa rekomandime të tjera të cilat kanë dalë nga komitetet ekzistuese. Kryesuesja e kuvendit komunal, Valentina Bunjaku Regjepi, potencoi se kuvendi komunal edhe përkundër kritikave të adresuara nga opozita ditë më parë, ai ka kryer punën e tij me sukses, në bashkëpunim të ngushtë me të gjitha trupat e kuvendit, ekzekutivin, deputetët dhe kryetarin e komunës, Lutfi Haziri. Kuvendi komunal ka kryer punën e vetë me gjithë trupat ndihmëse jashtëzakonisht mirë. Realisht ne kemi këtu 35 këshilltarë komunal dhe secili prej tyre ka pas të drejtën e fjalës dhe kanë pas fjalë të lirë dhe kanë mund të debatojnë dhe të thojnë krejt ato propozimet e tyre. Kuvendi komunal realisht bashkëpunon mirë edhe me pozitë edhe me opozitë. Kemi një bashkëpunim të mirë edhe me ekzekutivin. Mos harrojmë se bashkëpunimi mirë mes ekzekutivit dhe legjislativit ka arritur që komuna Gjilani të jetë një komunë suksesshme me shumë investime. Me shumë investime kapitale, me shumë subvencione për kërkesat të qytetarëve dhe kemi nxjerr shumë rekomandime dhe shumë vendime në të mirë të qytetarëve të cilët kanë ju drejtuar te kuvendi komunal. Gjatë konferencës, kryesuesja e kuvendit u përgjigj edhe në pyetjet e gazetarëve dhe në pyetjen për seancën e fundit për mos arritjen e një konsensusi politik në lidhje me ndryshimin e statutit, Bunjaku Regjepi ka thënë se përfutjen e kësaj pike, në rendin e ditës është konsultuar paraprakisht edhe me shefat e grupeve politike, të cilët ishin për këtë ndryshim dhe po të njëjtit ishin kundër në seancë. Si pas saj, LDK nuk është pjesë e asnjë marrëveshje dhe se nëse opozita vendos për rikthimin e dy drejtorive, është e gatshme të organizojë edhe seancë të jashtëzakonshme. Ne kemi mendu bashkëpunim me ekzekutivin që është më mirë që të ndohen kultura, sektorin veti, rinia dhe sporti dhe inspekcioni të shpërndohet në për drejtori për kace. Kemi mendu se është më mirë edhe tash kjo për pjesë që kena mendu që është ma mirë, ju kësha lutë mësë mu keq interpretu, se nuk do me thonë që është kanë keq, sepse ne kemi pas të hyra rekorde, Komuna Gjilanit e tash edhe në sëhënd, Komuna Gjilanit ekonomikisht është jashtëzakonisht e fuqishme, sepse njerëzit pëndërtojnë, për i paguin lejet, për i përgjigjen taksave të komunës, të shtetit, dhe ne jemi si qytet jashtëzakonisht i disciplinum në këto pagesa ndaj shtetit, nëse e shofin të arsyshme, unë jam gjendje prapë me fut pikë të veçantë. Edhe me tirë edhe seancë jashtëzakonshme për me ndryshu statutin, sepse edhe unë menoj që është në të mirë qytetarëve. Kryesuesja e kuvendit ka vazhduar duke theksuar se rikthimi këtyre drejtorive nuk po bëhet se ato kanë qenë të pasuksesshme, por se ndarja e tyre në njësi ka sjellur vështërsi teknike, si në ndarje të pagesave dhe ndarje të përgjegjësive. Si pasaj nga këto dy njësi, Gjilani ka përfituar të hyra dhe rritje në buxhet dhe kthimi i tyre në drejtori vetëm sa e ngrit punën, obligime dhe përgjegjësitë e këtyre dy sektorve. E pyetur nëse me pozitën në krye të forumit të grave të LDK-s dhe me atë të kryesuesës së kuvendit, Valentina Bunjaku Regjepi ka përvojën e mjaftueshme për të kandiduar për kryetare të qytetit të Gjilanit. Ajo ka thënë se përkundër që pëlqen sfidat, do të kërkojë me ngulm që kryetari aktual Lutfi Haziri të qëndrojë në Gjilan, sepse Gjilani dhe qytetarët e tij kanë nevojë për të.